Ndërkohë, për vizitën e kryeministrit të Kosovës Albin Kurti në veri të Kosovës ka reaguar dhe drejtori i të ashtu quajturës zyrë për Kosovën në qeverinë e Serbisë Petar Petković. Ai e konsideroi këtë si një ditë para ciklit të ri të dialogut të marrëdhënieve për normalizim, ku kryeministri Kurti vendosi të ngrejë tensionet të reja sipas tij kur vizitoi Leposavicin dhe Zubin Potokun, dy komuna të banuara me shumicë serbe në pjesën veriore të Kosovës. Petković e cilsoi provokim vizitën e kreut e ekzekutivit në këto zona të banuara kryesisht me serb etnik, ndërsa akuzoi Kforin dhe Uleksin që e lejuan këtë vizit të kryeministrit të Kosovës në një pjesë të Kosovës. Kurti, kurieri kryesor i propagandës serbe, cilsoi si okupim atë të kryeministrit të Kosovës. Kurti s'ka çfarë të kërkoi në veri, ku nuk është i mirë pritur. Fakti që i gjithë Leposaviçi u bllokua kur ai shkoi në ndërtesën e komunës ku e priste kryetari Re, dëshmon se çfarë demonstrimi të forcës bëhet fjalë. Gjithashtu fakti që të gjitha rrugët janë bosh në Leposaviç dhe Zubin Potok, tregon se populli serb shfaq për buzje ndaj provokimit të Kurtit, por shtrohet pyetja se kush e miratoi vizitën e Kurtit në veri dhe në çfarë mënyre kush nga përfaqësuesit ndërkombëtar është informuar nëse Kfori dhe Uleksi kanë ndihmuar dhe dhënë pëlqimin për këtë provokim, ka shtuar ndër të tjera Petković, por duke mos përmendur në asnjë moment se veriu i Kosovës është pjesë e integritetit territorial të Republikës së Kosovës dhe kryeministri i Kosovës nuk ka nevojë të marrë leje askujt për të biseduar pjesë të territorit të tij.